Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. I dha një përqafim vrasësit, arrestimi i xhaxhallarëve, Stenaldo zbulon si ja vran të atin. Ditën e djeshme në Itali u arrestuan dy vëllezërit, Artur dhe Arben Mihilli, të cilët kanë vrarë me armë zjarri personin që kishte vrarë vëllain e tyre, Sokol Mihilli, i cili është babai i konkurrentit Stenaldo. Ky i fundit gjatë një rrëfimi ka thënë se i ati Sokoli është vrarë në një mënyrë të poshtër, pasi sipas tij i dha një përqafim autorit para se të qellohej për vdekje. Mes emocioneve të shumta, Stenaldo deklaroi se trimat vriten gjithmonë nga frikacakët. Kam lindur në një qytet ku nuk kam jetuar kurrë. Hiç muajin e parë të jetës time, derisa i mat në qershor të ati viti ndërroi jetë. I vrarë në një mënyrë tërëzore në atë vit të poshtër, për të gjithë shqiptarët që na ka bërë të humbasi më shumë se çdo herë në historinë tonë të brisht. U vra nga dikush mbasi ati i dha një përqafim dhe i ktheu kurizin për të vazhduar rrugën e tij. Dhe kjo është arsyeja pse unë gjithmonë kam thënë që në këtë botë të gjithë trimat vriten nga frikacakët. Dy vëllezërit Artur dhe Arben Mihilli u arrestuan ditën e sotme pasi gjykata e Lushnjës i ka dënuar në mungesë me 32 vite burg në total për vrasjen e të riut Rezar Metaj në Lushnjë në vitin 99, duke u hakmarrë për vrasjen e familjarit të tyre.